që pas daljes së tij nga Big Brother, jeta ka rezervuar dinamika të ndryshme për Sabianin. Artisti ka vijuar të ketë disa projekte muzikore që kanë shenjuar sukses, por nuk mund të themi të njëjtën gjë për jetën e tij personale. Pas krisjes së marrëdhënies me Ilirin, duket se probleme ka edhe me bashkëshorten. Ishte pikërisht pjesëmarrja e tij në Big Brother ajo që zbuloi faktin se artisti ishte bërë babai një djali me partneren e re Arnisa Xhikaj. Që pas të zbulimit, dyshja nuk i ndalte postimet në rrjetet sociale me dedikimet romantike, por shpejt situata mes çiftit ka ndryshuar dhe nga një konstatim i lehtë, vjet re se dyshja ka larguar të gjitha fotot që kishin në Instagram, dhe si për të shtuar më shumë dyshime sa ata janë ndarë, Arnisa dhe Sabiani nuk ndiqen më as në rrjetet sociale. Deri më tani nuk dihet nëse ajo që ka ndodhur mes çiftit është një zënk e momentit, apo një ndarje përfundimtare.